Cijeli na koncerte tu e vëshon të internet në te kur përshqipje. Qëto koncert ka dhe qante në vetë, por përshqipime të madhe me den Vera Nurqin, ku me krasoj me festival të vërtet në barë kontrat, ku marrin pjesë fotos të gjitha kjetë e stradës, nësa fire vinda të gjitha trebat dhe aty shqipet suksesit i një këntari Vera Nurqin i madhe i adorosme.